Ndrojmë tani temë, mbrojtja e integritetit të sistemit energetik të Kosovës është sfida e që ka përpara zyra e regulatorit e energjis pas vendimit të gjykatës apelit. Ndërmarjet si kets, kost, kek, kanë betur në pritet të interpretimit të vendimit të gjykatës apelit e cila i ka pezulluar tarifat e reja të energjis. Pezullimi i tarifave të reja të energjis ka shqetsuar ndërmarjet e reguluara nga ana e zyrës regulatorit të energjis. Regulatori ka lejmëruar se ka një muaj ko për të zbatuar vendimin në gjukatës së apelit. E sistemi të transmisionit dhe tregut ka ngritur zërin për pamëndësin e mbulimit të kostove. Menagjeria për komunikim në kost, Zana Bajrami i tharë të këse nuk i komentojnë vendimet të gjukatës, por në një reagim për medje, kostët se duhet të ruhet likuiditeti i kompanisë. Kërkesat që tarifa e energjisë të kthehet në vlerën e mëhershme rrezikojnë sigurinë e operimit të sistemit. Dëmton marrveshjen e kyçjes Cost and Soe, marrveshjet e tjera me institucionet ndërkombëtare si dhe arritjet e kostit në pavarësimin e operimit të sistemit elektroenergjetik të Kosovës. Një qëndrim të njëjtë e kanë edhe në korporatën energjetike të Kosovës. Zëdhënësi Skender Busoli thotë se keku po shqyrton gjendjen e krijuar dhe se do ta kenë një qëndrim ndërkohë. Pas vendimit të apelit ka reaguar edhe shoqata për energji të ripërtritshme, e cila ka pranuar me shqetsim pezullimin e vendimit të zërres. Kjo do të ketë implikime të mëdha në zingjirin e funksionimit të tregu të energjis elektrike në Kosovë dhe do të rezikohet edhe siguria ekonomike, industriale dhe publike në munges të utëzimeve të qarta të zbatimit të vendimit mbi pezullimin deri në marjen e vendimeve meritore. Situata krijuar nga kriza energjetike ka nxitur regulatorin që të miratoi tarifat të reja të energjisë, të cilat ishin 100% më të larta se të, të vjetrat. Vendimi i zorrës e pozvoloi gjokata themelore dhe e vërtetoi ajo e apelit me argumentimin se ky vendim nuk dëmton qytetarët dhe as rritin e kompanive energjetike.